Sali Berisha kërkon dorëheqjen dhe largimin përfundimtar nga çdo funksion të Edi Ramës, të cilin e akuzoi si simbolin e pushtetit abuziv. Me aktet e ti antiligjore, antikushtetuese, është sot simboli më i nxirr i pushtetarit abuziv, që nuk njeh normë, standard moral, ligjor apo kushtetues, kur vjen puna për pasurimin e ti, për luksin e ti, për pushtetin e ti. Kreu i PD renditi më tej të gjitha aferat për të cilat tha se fshihet Rama, që nga inceneratorët, tek 137 udhëtimet me charter, vjedhja e votave, por edhe afera me parkun kombëtar të Butrintit, portin e Durrësit, dhe për atë që e quajti kriminalizim të policisë së shtetit. Edi Rama është sot kryeministri vetëm në Europë dhe në botë që krijon sipërmarrje personale me 420 milion euro të grabitura për djegësat. 22 milion euro udhëtime janë një abuzim i çmendur, i çfrenuar, janë më shumë se çka shpenzua biroja politike e diktaturës. Ai duhet largohet më njëherë si kryeministër. Ti jap dorëheqjen të paraqitet para drejtësisë për të gjitha këto. Po dhe për aferën e madhe të Butrintit, ku ai shpartalloi parkun e Butrintit vetëm për interesat të veta dhe oligarkëve të tij. Edi Rama duhet t'i jap dorëheqjen për mega aferën e të mërshme të portit të Durrësit. Edi Rama duhet t'i jap dorëheqjen sepse ka shtruar policinë e shtetit në një band të paimagjinueshme. Njëri pas tjetrit vriten të rit në qytet Tiranës, çka nuk ndodh në asnjë vend tjetër të botës. Ish-kryeministri akuzoi gjithashtu Ramën se për interesa në kuadër të Ballkanit të Hapur, po falimenton edhe industrinë vendase të birrës dhe se kjo është një tjetër arsye pse ai duhet të jap dorëheqjen. Edi Rama duhet të jap dorëheqjen më njëherë, sepse ai është bërë zëdhënës i bratja Kariç, i vëllezërve Kariç të Vučićit. Në emër të interesave të tyre ai po mbyll, po falimenton të gjithë industrinë e birrës të krijuar në këto 30 vite në Shqipëri, duke lën pa punë mira familje, dhe këtë e bën direkt vetëm për interesa në kuadrin e Ballkanit të Hapur, për interesat vëllezërve Kariç. Berisha akuzoi edhe SPAK që përballë gjithë aferave korruptive të Ramës nuk ka hetuar.